Tregu i ullirit në Shqipëri është i garantuar. Ullirit për kërpje. Pra sigur asnjë fermer tjetër, pra asnjë agroproponius tjetër në Shqipëri mos marrë ulli, vetëm fabrika jon shkon si vjet rreth 6000 ton në vit. Vërtet shumë e madhe. Gjitha për eksport, eksportojnë në 10 shtete. Tash sa më kemi konfirmuar marrëveshjen me Azerbajxhanin. Pra ne nuk vujmë për treg sepse na vinë me 10 kërkesa. Na tash po kërkojnë treg më të avancuar në pikpamje cilësore. Kemi një skem kombëtare për të gjithë ata që kanë interes të rrisin kultivarët e tyre si në prodhimin e ullirit, por në çdo kultiv, që 50% e prodhimit të arshëm do subvencionohet me një skem mbështetëse të drejtë për drejtë. Skema kombëtare kanë në fokus edhe nxitjen e mekanikës bujësore, të ujitjes me pika, edhe të kapanoneve të tilla të përpunimit, të agroturizmit, kanë nxitje edhe ndërtimin e serave, është gjithë një produkt për të rritur prodhimin shqiptar.